Si që dinim, datë 11 dhjetor, delegatët e gjithë Shqipërisë kanë thirrur kuvendin e jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike. Unë jam kryetari i degës së Shijakut, Partisë Demokratike Dega Shijak, dhe gjithë delegatët e Shijakut, pothuajse 90% kanë firmosur për 11 dhjetor. Emrat do t'i lexoj Denis Duka, që është sekretari i çështjeve zgjedhore në Partinë Demokratike Dega Shijak. Faleminderit. Përshëndetje. Mendoj se bëhet mes. Atëherë, lista vion për të delegatët gjithse janë 56 dhe për të firmosur ka firmos 28 delegatë që i bjerë 10%. Nga këto delegatë, 3 delegatë janë ndodhën nga shtetit, po lexojmë si më poshtë listën. Vazhdojmë me Rezar Tusha, kryetari i Degës Shijak, Florian Deliadhisi, Xhafer Domi, Fatmir Gjeqi, Denis Duka, Eduard Likagjiu, Mitat Myftiu, Ardian Kokomani, Ilia Greca, Armand Balla, Erdi Domi, Dashnor Osmani, Dritan Koni, Redi Lila, Musa Dërvishi, Indrit Kapedani, Arben Qizmja, Blerim Tuta, Shpëtim Shahini, Ardian Qaliku, Sherif Gjepali, Kadri Bala, Ramazan Kuqi, Redian Dërvishi, Haki Ramili, Orges Koni, Mandrin Gjoka, Ervis Cara, Dushan Miqa, Arben Gjizdari, Florian Guza, Ndriqim Arapi, Ardian Mema, Jurgen Tola, Miftar Domi, Egi Vora, Erjon Sula, Artan Froku, Ardian Mema, Dashamir Keqi, Miksel Kapo, Hishmet Qelmeta, Gjesion Dzeka, Erjon Domi, Emir Smoqi, Denis Dzeka, Blerina Shahini, që është edhe kryetarja e gruas, dhe Malinda Tusha. Këto ishin emrat e delegatëve të Shijakut. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.